Kemi depozituar në kuvend kërkesën e 45 deputetëve të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, por edhe të opozitës për të ngritur një komision hetimor për trajtimin e dënave personale në bazat e dënave shtetërore. Gjithë publiku prej vitesh tani më është njohur me skandale të herpasershme të rrjedhjes së dënave personale dhe sensitive të qytetarëve shqiptar. Kujtojmë këtu rrjedhjen e dënave të ashtu quajtur të patronazhistëve, ku të gjithë të dhënat personale të qytetarëve ishin në duar të një grupi funksionarësh të lartë të Partisë Socialiste apo të administratës publike dhe keq përdoreshin në zgjedhjet e kaluara.